je më në më vazhdi, ku je më, ku je më ikonë e muzikës? Ku je më janë, më se më ka marrë malli me të papa, nalë më e për qafe. Shaj ki punë, Hajde, mirë se erdhe, mirë, si je ti? Shaj ki punë. Mirë, Qysh faleminderit. po hecë emisioni, mërë? Po mirë, mirë, mirë po më duket. Për herë, urime, Faleminderit. urime, si bënatore për më duket tuja, bravo. A, pa, Urime, pa, urime, pa, urime. pa, faleminderit. E maj Naim, a shema që shë farë kohë, ka arë kohë, ka të narve maj Naim. Au. Ko, ka, për shama kena met në Gjakovar, kena met mas dore maj Naim. A di më farë dasma ki bo për para në Gjakovë, me shke Zen Netishin, Zenel Dolin, Albert Zhubin. Figurat më të bloja më të muzikës, ma, a pisha më Naim. Zoti, Pem, a i ardhe na i ma bazi atë zyra për ankesa, më falë. A një dhe me zbërtit, shko bo? Qysh Ka më ke qeveri zbërtit? kështu, veç për bërtitni. Po, unë që tash e kom kohën e pauzës, zotni, nuk kam vak me të Po në prit, madhe që ki kohën e më në pauzës ti. Se nëse pas pi kohën e më në pauzës, a? Jo, me në pauzës, po pauzës, zotni. A një shka se ki kohë, pse për bërtet? A jenë dyet ankesave, pse për bërtet këtu? Po. Shko më kjo qeveri veç që jo bërtit kato qytetarëve rëni. Shko kjo punë, shko vlla me i zerë certifikat linjës, doj me t'i zerë sytë në shalterat ato punu aty. Shko mu këqyr të doktorën, vend se me të kontrollu doktorët, don me të myt të bërtit. Shkon veç në bankë, vlla të presin mirë deri të hapin kreditin, kur të hapin kreditin, të hapin dhe i kanë jap mi myt veten me ta. A merr kështu. O, kjo bërtit. Po, juve, shqiptarëve, jo më ju bërtit, po një ditë veç kur të vina në për shtëpi aty rrehëm, se që të na keni pru. A pishe, a pishe ka të ndarë. E kanë lanë Gjakovën për mas, ma na morën në qafë, mër. A bën vlla kush me më karzu? Pse vlla kanë marrë këtë pushtet ka të ndarë? A bën vlla kush me më karzu në këtë shtet? Ku në Gjakova sot pik pyetje sa kryt? Gjakova, Deçani, Prizreni, Gjakova, që të në mes pi vjen. A pishe? Hajde, ziglitëm ne kush të keshë me shtosat ka të ndarëve. Hajde, ziglitëm. Shko më kë më i feksu, jo më zemër eme. Pushteti sot, ka të ndarët, ja kanë rru venin Gjakovës. Ku e kanë gjuhë tash Jo, Gjakovën? Gjakova, s'u shku kon për para, tash Gjakovën e kanë qunë hamam tyrës. Po! A dha Ka ile të me të vetë diçka, ku e bre që ky hamami hyrës, ku i bjen se fort kum një për të. Hamam hyrës, a? Po. Në Kosovë më afër Gjakovës është Apinin. A, Po, me është- kon kufizohet, më fal? Hamam hyrës, a? Po. Me katunarët, me ju, me faqen e zezë, me krimin, me korrupsionin, me leshin e Marisë, me krejt zezat. Amër, amër. A dha ile me të vetë diçka, a Çka? po ka bre rrymë që atje te hamami hyrës? Jo më ka ble hyrë agregat, a s'kinia? Wow! Pas një pështu. A pishe? Mirë, a pishe ma- mirë, mirë, shumë. A pishe ma që shbajnë hajgare me gjë? A di ma kush e konë Gjakovar për para? A di ma se i ka pas 25.000 punësume në Gjakov janë konë? Për Gilani. Ika nina. Po, më shumë, ha? Ha, më shumë, ha, më shumë. A i kam shumë, a i më ka folë une? Ogj, e pse po vërtet ogj, nuk je nara këto. Po i valloj, çfarë lap pisho të punu këtë po më do këtë vetë janë shtatzave. E çka po dojnë, çka po E, dojnë? jam tranu, ama në njësi, se kom lu krejt. Një nekësi? Po. A pe don kuk djathtën të majtën? Cilën dush, ama dyja të mijat janë. A bëj me të dhënë unë se jam mjek me profesion unë. A pidon as në bajtën, as në djathtën. Aty ku s'dhe më shumë, a pidon. Po që më kjo edhe që të t'jepe? Urno, gja, muj me, a kisha mujt me të kry punë ajzan, a me të nimu Jo ajzan? në kohë, nevoja me të kry punë të kryone. Po, po të thamë shko thërma drejtori shpejt, se nas flosëm me femna. O, ogj, këtu krejt ki punë me mu, s'ka me drejtorin, krejt për këtë zyre përgjigjem unë. A po merr vesh ajo me gros, s'merr vesh, flas. A ne, drejtori. po shkoj për këqyri pra ku është drejtori. Po jaran, Qa? çka ka bën aty? Që po pres në A i kam shëmu sa më të Po i pritën? po ma një mërë be pas jam këtu. Has më del për mas, ka as po s'm Do shëmu. më me dalë përpara dalë që të gjë. Po, Po pro. ani të rri. Ha? Ej, Filma. hajde dil, se juve si zijet bes. Kujna se zijet bes? U ke kime në rëpa zanotin se ara. Bëllë zëtit me që më një jo. Kur nuk qitë një push për para, pa e pa fitimin për mas. Ja ma ja, e ka marrë pushtetin katonar tash ti si na marr. Një me shka dole ti këtu? U e dola se kum konkurru për drejtor, po më thanë, shko krye fakultetin e kryta, ma kish zoranin dikush. Qysh ma e kreve fakultetin? Kur ma për javë ditë kryet ma fakulteti, a jenë veti ti? Por jo, për i të kum kry. Qysh ma për i ditë kryet fakulteta, o nej ma bazi. A ka ma nej penicillin me më qësu ma, se më tranoj ka thonari, ma. A, po që që, Qysh ma kryet për i ditë far fakultete ma ki kryet? Ja kom kry me, me gjëq management. Ka është ma e fakultet, ma, far, qysh ke edhe herë, ma? Management dhe financa. Po, ku për mu më tranoj, ma hik ma se s'besoj, ma pa, po, po, ma një me s'besosh, tamam. Pa, po, diplomen. Nuk të besoj kurrë për këtë dhe. Po kam argumente, unë jam diplomën kulet e kam. Ku ma diplomën? Ku, ku, shija paret, këtë. Gërë hej! Ku, ku? Gërë më paret të tjera. Jo, pëshë ma 1000 euro. Gërë më paret. Has ma kapë. Hej! Gërë paret më së së së. Merë marë, merë, po të hapi. O gjakavor. Merë marë. Gërë më të tham. Merë dje. Has me katonore sa i goe e bona, kapë merë. Nëse për kuletën pis. Aaaa! Aaaa! A thash që zjetë besë? I ka tje? Besë ka ma vjedhë, oj një keq, i ka tje? A një vetë e marrën? A të hapi unë? Hiq, shko që atje në vetë e marrë. I ka nej, i po thëmë. Merë marrë? Ik që atje po thëmë. Merë marrë, të hapi unë? Ik po thëmë. Merë marrë që të hapi unë? Ik që atje se vetë e marrë. Po merë ide? Vetë e marrë, hiq Që të hapi unë? Vetë e marrë. Hajde merre, te ma merre, merre. Zotni. Ik po thëm, mos e prek! Ik po thëm! Ik po thëm! Ka më kine lykë të të O jaran. Ha? Zotni, a don me ditë cila është përgjigja juaj? Ka për e kërzo, shko më puna se... A ma mbre pash zotin se në katin e parë po të një zoni, ty veç ti e tu fol. Po, pro. Me axhën e kam. Hiq e kajtë se s'po bëjke. Zotni, kërkesa juaj nuk është aprovuar për arsye se nuk i keni plotësuar të gjitha kushtet. Po? Po. Çka tha drejtori? Drejtori ka thonë qëto që i thash une. Çka tha? Duhesh mi kry edhe dy vjet shtesë fakultetit, master. Çka po thotë për najem? Shiqo, Ha. shiqoni. Po? Do të regjistroni studimet postdiplomike. Po? Aty pastaj duhet bëni punime shkencore, dhjetra punime shkencore dhe ta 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 kënau si krejt. Sa të marrë vetëm. A s'po për Mahmut, a mund për burrë me fol shqip? Më më kallzu, çka do thonë? Masterin. Po. Që të tregon ajo. Çka? Qyre, ti e ke kry tash fakultetin, Po. 3 vjet. Po. Të vyn edhe 2 vjet shtesë, Po. quhet master ajo. Po. Po. Masterin me kry. Me kry. Po. A punë në mas dite qëto? Jo, pse? Të shkoj e kry masterin edhe vita bi. Krema e ka të marrë. Ka ma që ma i fajt ma nej ma bazë. Që ma kuna ka në një intelektualve ma në, që ma ka të nojë, shumë po më me kërkesë të emen. Ku, ku për mua, alo jeti këtu, a? Po shko ka bohet ma, shko ka bohet. Qyre, të kallzoj unë ty diçka. Ha, shko po. Ty, edhe Gjakovën bashkë me ty, Po. inshallah ju nimon Zoti. Që ka s'di me të thonë. Inshallah Kosovës i nimon Zoti, se pa marrë pushtetin Gjakovar, të s'kaja ati jarali, më hec më largo. Ej. Zonja e zotri, në skenë do ta kemi frontmenin e grupit të famshëm e të madh rock Ilirët Shemin. E Shemi. Mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta. Herën e fundit kur ishe mysafir në spektaklin tonë, ke paralajmëruar një bum të ri, një këngë të re. Cila është ajo? E, po, ne në ndërkohë kemi punuar një këngë, e, titullohet Çaj Mirvete. E kemi parë një herë Minirën, do të thash të shkojmë prapë me M, Mirvete. Me, me kënd e realizu, e realizuat këngën e fundit Shem? Ne tash punojmë vetëm me Florent Boshnjakun. Ai dhe prej prej që kemi filluar të punojmë me te, vërtet na ka rrit fama. Gjithmonë. Sa ai është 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 vërtet i Po Florenti është krijuar me ju. Po, për vite po, të po, tëra. Po, ai ka qenë anëtar edhe joni, po. Edhe na njeh shumë mirë dhe mm, Prej që ai ka filluar thash të bëj këngë për neve, aranzhmane në studion e tij, ne vetëm kemi Meqë po bëjmë promovimin e këngës tuaj të re, çfarë planesh tjera ka grupi Ilirët, Shemi vetë? Po, ajo është për ju interesant, se pas shumë vite do të filloj me këndu nëpër Prishtinë. Me tërë repertoarin e grupit Ilirët, filloj në muajin e ardhshëm dhe dua ta paralajmëroj edhe një koncert. se në muajin maj do të jem pas shumë shumë viteve edhe në Gjermani, se kam pas një problem me pasaport dhe s'kam mujt të shkoj deri tani. Në Essen do të jem me Eni Reisen, Kysmet po thojmë se kanjëherë edhe po prishen turnejet, por por besoj se do të shkoj. Unë jam i bindur se do të kaloni shumë mirë. Sonte po promovojmë këngën Çaj mirë vete. Andaj të gjithë sy e vesh presin këngën tënde. Thuja ti prap këngës, te ka beku Zoti, thuja n'gjuhë të nënës, te kës patriotit, thuja... Shemi! Hajde! Ishte mrekulli të të kemi në mesin tonë. E përcjellim me shumë duartrokitje një klip, një këngë të realizuar bukur nga Shemi dhe Mirton Gjekaj. Faleminderit. Mbajmë duartrokitje.